Është gjithmonë lajm shumë i mirë kur një hebre vjen në vendin tonë. Dhe sa më shumë, aq më mirë, dhe është lajm shumë i mirë. Po ashtu, dua të falenderoj të gjithë ata që kanë qenë të përfshirë në këtë organizim jo të lehtë, sepse sa më shumë që e njoh Izraelin, aq më shumë e kuptoj që të bësh bashkë kaq shumë izraelit nuk është diçka e lehtë, edhe pse miti thotë që ju jeni gjithmonë të bashkuar. Kështu që faleminderit që keni ardhur e që keni sjell vullnetin tuaj pikë së pari dhe me shpresë dijen tuaj për të na ndihmuar të ecim përpara.